Kryesia e Partisë Demokratike të drejtuar nga Luzim Basha ka vendosur përjashtimin e liderit historik Sali Berisha dhe 8 deputetëve në një mbledhje që ka zgjatur deri orët e para të këtij mëngjesi, po kështu edhe pezullimin e 19 të tjerëve. Në deklaratën zyrtare bëhet me dije se është vendosur përjashtimi nga Partia Demokratike dhe ku është rasti nga të gjitha funksionet drejtuese dhe grupi parlamentar i antarëve që kanë organizuar, nxitur, urdhëruar apo ushtruar dhunë, si më poshtë. Sali Berisha, Flamur Noka, Edmond Spaho, Elbana Vokshi, Bujar Nishani, Arben Ristani, Rigels Muçollari, Keltis Kruja dhe Klevis Balliu. Po kështu, edhe pezullimin me efekt të menjëhershëm të Agron Shehaj, Aldo Bumçi, Belind Kolliçi, Blendi Himçi, Çlirim Gjata, Edi Paloka, Edit Harxhi, Eno Bozdo, Ervin Minaroli, Genc Deromemaj, Genc Polo, Genc Trazimiri, Ivi Kaso, Ledina Mandia, Lorenz Luka, Luan Baci, Mimoza Hajdarmataj, Oerd Bulukbashi dhe Tritan Sheo. Në lidhje me këtë zhvillim, televizioni Adrianet ju drejtua kryetarit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili është i përfshirë në listën e të pezulluarve. Në një komunikim telefonik, ai ka preferuar të përgjigjet qartë dhe prerë. Vendimi është nul si vet Basha, ka deklaruar deputeti Qarku Durrës Edi Paloka për televizionin Adrianet.